Pako e vitit të ri, Rama ka publikuar shpërblimet për pensionistët dhe bebet. Qeveria ka miratuar vendimin për dhënien e shpërblimit për pensionistët me rastin e festave të fund vitit dhe çekun për bebet e lindura pas 2019-s. Këtë e ka njoftuar kryeministri Rama me anë të një postimi në rrjetet sociale ku ka shkruar se çdo pensionist do të marrë 50 dollar, ndërsa për bebet qeveria do të jap 400 dollar për fëmijën e parë dhe 800 për të dytin dhe 1200 dollar për fëmijën e tretë. Postimi kryeministrit. Qeveria vendosi për pakon e vitit të ri për pensionistët, 50 dollar dhe çekun e bebeve për 2019-ën. 400 dollar fëmia i parë, 800 i dyti dhe 1200 fëmia i tretë. Ka ende shumë nevoja dhe shumë tepër duhen akoma për më të moshuarit dhe fëmijët. Por çka po bëjmë? 5 vjet më parë as mendoheshin.